Do flasim për situatën politike, por jo vetëm, dhe me mua janë bashkuar në studio dy analistë dhe dy kolegë mjaftë nderuar, duke filluar me zotin Frok Çupi. Mirëmbrëma, faleminderit. Mirëmbrëma dhe ju faleminderit. Dhe kolegu Platon Nesturi. Tori, mirëmbrëma, faleminderit. Mirëmbrëma. Dua ta filloj me një zhvillim të fundit. Në fakt, zoti Rama bashkë me kryeministrin e Malit të Zi, Dritan Abazovic, ndodhen në Ukrainë, detajet e tjera nuk i dim për shkak edhe të sigurisë, ka përfunduar vizita apo është duke zhvilluar. Më jepni një koment në lidhje me këtë vizitë. Shiko, kjo vizit është edhe Shqipërinë në krah të gjithë aleatëve të perëndimit, të NATO-s, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për zgjidhjen e çështjes, për vendosjen e paqes në Ukrainë. Rama është edhe në pozicionin e kryetarit të Këshillit të Sigurimit, vend të përkohshëm të Këshillit të Sigurimit. Është një moment i rëndësishëm për të thënë vërtetën, ne kemi pa kohë që jemi pjesë e gjithë aleancës, është botërisht është një shkallë lartë për ne, është një shkallë mjaft e rëndësishme për ne. Mos harrojmë se vim nga një izolim total i viteve të diktaturës, mos harrojmë dhe një gjë tjetër, që vim nga një izolim total, po aq total sa diktatura dhe edhe vitet post-diktatur, për arsye të tjera, jo për arsye të hershme, dhe vim nga një moment që edhe në Rom të pyesnin nga je kush Shqipëria, e jo më pak më tutje. Shqipëria dhe Shqiptarët janë kthyer në faktor, dhe për fat mirë deri më sot konsiderohen si faktor paqe, por politika qeveritare është instaluar në atë nivel, edhe për arsye të aleancave, edhe për arsye të, si me thënë, të urtësisë vetë, për thënë vërtetën, nuk ka krijuar kur konflikte me, ose anësi në dëm të interesave të paqes botërore dhe të interesave të perëndimit. Kështu që është një lajm shumë i mirë, është një lajm shumë i mirë, mund mos kemi një zgjidhje imediate, por fakti që ndodhet atje qeveria shqiptare do thotë se zgjidhja do të jetë e përbashkët me aleatët të tjerë. Jemi pjesë aleancave. Edhe një koment të shkurtër bashkë me zotin Abazovic. Dy shqiptar. Simbolika. Duke sikur unë i ruam shumë kësaj gjëje sepse më vjen shumë mirë. Prandaj edhe nuk dua të jem entuziast. Aq shumë, po është rast shumë i rrallë. Në historinë tonë nuk ka ndodhur, po është rast i rrallë edhe për popujt e botës që në një komb kaq i vogël, relativisht i vogël, dominohet, domethënë dominon tre qeveri në një kontinent, në një kontinent që s'është dhe ky shumë i madh. Rasti e ka sjell, sigurisht që Abazovic ka një qasje ndaj qeverisjes shumë moderne, ashtu si dhe sigurisht dhe kryeministri i Shqipërisë, por nuk qeveris si shqiptar, në kuptimin e vulgar nacionalist fjalës, është shqiptar i dashuruar me Shqipërinë, dhe merret vesh shumë mirë me qeverinë shqiptare. Gjë që nuk ndodh me qeverinë tjetër, Kosova, por që ku ka ndodhur tashmë një grop, e cila me siguri do të riparohet, por do të riparohet me largimin e qeverisë së Kurdit, po jo përpara, ku ka një armiqësi të pa arsyeshme midis Prishtinës dhe Tiranës. Kështu që kjo është një lajm po aq i mirë që Dritan Abazovic ndodhet në, madje është iniciator. Është nismëtari i kësaj lëvizje dhe Edi Rama i shkoi pas, por duke u ngarkuar pastaj edhe me pozitat e kryetarit të Këshillit të Sigurimit. Tori? Atëherë, tani Shqipëria është pozicionuar qartë në aleancët e saj dhe është një mbështetëse të fuqishme të politikës amerikane, të NATO-s, lidhur me çështjen e Ukrainës. Për të vajtur përtej atyre që tha dhe Froku, këtu kemi të bëjmë, për mua më duket një lëvizje zgjuar që ka të bëjë edhe me aspekte tjera, sidomos në krimin atyre që quhet kontraste në politika rajonale dhe brenda vendit. Janë dy elementë cilët mendoj që ti theksoj. Spari sepse
dihet që jo të gjitha vendet e rajonit balkanike kanë të njëjtën qasje ndaj luftës në Ukrainë dhe që dihen edhe pozicionet pak të ndryshme dhe në këtë kuadër Rama e shfryzon më së miri këtë lëvizje për t'u evidentuar më qartë që është një në rreshtin e parë pra të frontit dhe në mbështetje të Ukrainës ndaj agresionit. Ka dhe një element tjetër i dytë që është në planin e brendshëm, ku flasim pikërisht në brenda Shqipërisë. Kemi një kontrast. Pse kemi kontrast? Kontrasti është sepse presidenti Biden sapo firmosi një deklaratë për shtyrjen e efikasitetit të problematikave lidhur me qasjen e politikës amerikane për çështjet e sigurisë në Ballkanin Perëndimor. Dhe ky është një element shumë i rëndësishëm që do të thotë që temi trisnia dhe ndërfutja e politikave amerikane kanë vëmendje gjithmonë më shumë Ballkan. Pse them në plan e brendshëm? Kemi them plan e brendshëm sepse edhe brenda zhvillimeve të brendshme në Shqipëri kemi ca lëvizje të tjera, kemi parasysh që Berisha ka vajtur dhe bie komplet në kontrast pikërisht me ndaj kësaj lloj politike dhe kjo lloj qasje që bën vetvete dhe Rama tregon nga një anë domethënë që këto problematika që mund të ketë rajoni gjithsesi ekzistojnë edhe këtu brenda vendit. Dhe ky është kontrasti për të theksuar më mirë politika pro-amerikane dhe mbështetëse e kësaj qeverie, kësaj majorance ndaj gjithë problematikave tjera. Do më thonë se nuk është vetëm çështja e Ukrainës, po janë dhe problemet e korrupsionit dhe problemet tjera cilat natyrshëm janë është ngritur teksi për të luftuar fort. Pra, në këtë kuadër, Rama po luan me një lloj stil cilin në vetvete përveç aspektit deklarativ dhe të pozicioneve që ka Shqipëria aktualisht në Këshillin e Sigurimit, po e bën dhe me lëvizje konkrete. Pra, pavarësisht se dy shtete që janë Shqipëria dhe Malizi janë të dyja shtete të vegjël, nuk janë ato të cilët do ndikojnë faktorët e balancave të luftës në Ukrainë, por gjithsesi kjo është një lëvizje e cila tregon edhe anësi dhe mbështetje dhe veshtim në një krahë caktuar. Në kooperator e shikon që Kosova është e munguara e madhe në këtë takim dhe në këtë vizitë për shkak të atij raporti problematik që zoti Kurti ka me zotin Rama. Shiko, këtu nuk është problemi vetëm i marrëdhënieve të zotit Kurti me zotin Rama. Ajo që unë duhet të them është se prej kohësh politika kosovare nuk po prodhon në gjë të re. Të paktën në aspektin e jashtëm kemi kaq muaj, kaq kohë mos themi më tepër, që nuk ka prodhuar një lëvizje të re. Pra, nëse nuk po merr pjesë në procesin e Ballkanit, por ka një fokusim apo interes tek një lëvizje tjetër, atëherë mund ta pranoja. Dhe në këtë kuadër mund të jenë çështje këndvështrimesh. Por politika e qeverisë Kurti realisht ka qenë gati zero. Nuk është se ka pasur një iniciativë, qoftë në aspektin rajonal, qoftë edhe në aspekte tjera të politikës së jashtme. Dhe kjo më duket një lloj temi një mangësi jashtëzakonisht e madhe për të mos përmendur një term tjetër. Në një kohë që Kosovës i duhet pikërisht lëvizje, të regoj energji, të regoj vitalitet, të regoj tek partnerët, do më thënë që është një shteti cili prodhon pak të një ide, prodhon lëvizje, kërkon ndryshim, kërkon dignitet pak të në arenën ndërkombëtare. Dhe kjo nuk bëhet duke u izoluar, por duke përballur, duke u vajtur, duke marrë pjesë në gjitha tryezat e mundshme për të reguar pikërisht vlerët e veta. U rikthyem përsëri në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion në Studio Live dhe janë me mua edhe dy kolegët e minjor, zoti Çupi dhe zoti Nesturi. Dua të kalojmë pak te një tjetër zhvillim, zoti Çupi, 31 vjetori i Partisë Socialiste. Si e gjen këtë forcë politike dhe sfidat që u shikoni për të ardhmen? Është interesant se shumë gjëra siç e tham për atë, si më thon, qeverisjen e tre shteteve të Ballkanit nga tre kryeministra shqiptar me. Po ndodhin ca gjëra të çuditshme që si kemi pritur, thënë vërtetën. Në
një fuqi ka qenë madhe që ka marrë për majoranca socialiste, se ajo është majoranca thjesht parti. Është një gjë që duhet studiuar, duhet parë me vëmendje. Kam përshtypjen se socialistët duhet krijojnë një institut të vogël të filozofisë politike për ta parë se çfarë po ndodh, se ndryshe kam përshtypjen se nesër do të ndodhet para të papriturave. Se ka një besim shumë të madh, nuk po them se ka pushtete, se nuk e besoj. Po ka një besim shumë të madh popullor, qytetar, ndërkombëtar, tek majoranca socialiste e përqendruar tashmë për herë të tretë. Kështu e gjen, në radhë parë kjo është fytyra që ka Partia Socialiste në këtë moment. E dyta, Partia Socialiste e gjen, si me thënë, me frutat e veta. Gjithë shka ndodhët rreth e rrotull, qyteteve, tërmeteve, pandemive, spitaleve, tashmë është dora e Partisë Socialiste. Është harruar çfarë ka ndodhur deri në vitin 2013. Do të thënë, nuk ekziston, ose është harruar, por nuk është. Do të thënë, edhe praktikisht nuk është. Dhe kjo është problemi se ku do shkoj pastaj, çfarë do bëj pastaj, çfarë do bëj më shumë. A është në gjendje që veprën e vetë ta qoj më tej, apo mund të ndodhë një ditë që unë se shikojnë, për të vërtetë, mund të ndodhë që një ditë do të turohet të dorëzoj pushtetin, po mos harrojmë se nëse dorëzon pushtetin, kjo forcë që e ka ndërtuar, kam përshtypjen se nëse papritur se votë popullore është mund të vinë në pushtet ata që ishin, do duhen vetëm 6 muaj për ta quar në degradim total. Do me thënë, është një si një shtëpi që e ndërton të bukur, por që ti nuk e di se cilët nga lagja të vinë të abanojnë dhe të rënojnë. Me këtë nuk duhet të them që nuk duhet ndryshuar pushtetit, por me këtë kam frikën e fragilitetit. Do me thënë, gjithçka sot për sot më duket delikate, më duket fragile. Nuk të duket komod majoranca komode sepse opozita duket e përqarë? Në këtë sens, majoranca nuk më duket asë pak komode. Unë e kuptoj shumë mirë kryeministrin në turavrapin e ti, në lodhen e ti, sepse e ndjenë këtë gjë, kam përshtypjen se kur e ndjenë këtë gjë. Është një njëri me vizion, është një njëri me fuqit mëdha, po e le shpirtin ndërtimit dhe punës për këto veprat e për këto projekte që ka. Është një njëri me estet, që bën një atlet bukur, por ndodhemi para disa parimeve të shkruar dhe të pashkruar që njerëzit kërkojnë, bje fjalla kërkojnë shumë, nuk është e çuditshme të jemi të guximshëm, të thonjë, të të themi që populli në fundit kërkon një loj populli, ka një loj populli që kërkon batakun. Kërkon atë si qishin, të vjedhin të sa gjërat, mos paguajnë dritat, të bjen qaf njëri tjetrit, mos jenë qytetarë të mirë, që duham Europën, që duham Amerikën. Ju e shikoni që është ngritur një sistemi tërë anti-amerikan. Ky sistemi amerikan nuk është thjesht vetëm për shkak të Saliut. Saliut po që e mblodhi, ata e nuhasin që është një islamist i vjetër. Por problemi është ata në qytetarët e dorës fundit, qytetarët e fundit, që nuk e pranojnë dot të perëndimizmin, nuk pranojnë dot zhvillimin perëndimor. Thjesht subkonsciencia e tyre, nuk është fjala se ata e ndërtojnë ashtu. Kështu që kemi të bëjmë me një grupim tani më, është i njohur botërisht një grupim që mund të thuash se nuk pajtohet fare me këtë që ndodh, nuk pajtohet fare me spitalet, bje fjala. Spitalet e Shqipërisë janë njësoj si spitalet italiane tani. Nëse shkoni, do një politikan të thot një gjë, para se të thot që tjeti manë që të shkoj të vizitoj spitalet, dhe të dalë të thot si të doj qefi. Dhe fjalla. Qytetet janë qytetet si pjesë e Tiranës, qytetet e vogla. Tërmeti i vetëmi vend në Europë që eliminoj pasojet e tërmetit në mënyrë kaq komode, kaq luksoze. Ku kanë hyrë një qytetarët, banorët. Tani, a e durojnë disa, a kanë mundësi disa që unë nuk e di masën se sa është.
por di që është një masë jo qytetare që nuk e do, nuk e dëshiron atë gjë. Dhe ne nuk e kemi, domethënë sot kemi një pikë se zjata. Kemi një moment shumë interesant qytetar. Ne sot këtë gjë, këtë zhvillim, këtë qytetërim, këtë qytetari do ta donim edhe në vitin 97, edhe në vitin 98, edhe në vitin 2000. Por nuk kishim normalitetin, popullsinë normale nuk e kishim në majorancë. Ky është problemi. Ne nuk e kishim qytetarin normal në majorancë, e kishim minorancë, duhet të qëndronim atje. Në minorancë. Tani normalitetin, njeriu normal e ka në majorancë dhe kjo është fitoria më e madhe. A do të rezistoj? Ka shumë arsye për të goditur. Arsye është lufta në Ukrainë, arsye është raportet tona me lindjen edhe me perëndimin, arsyet është dhe në fund marrëdhënia me Beogradin që do ta shkatërroj tërë marrëdhënien. Qëllimet e Kurtit janë që të përplas Tiranën me Beogradin ose të përplas Athinën me Beogradin, përplas Shqipërinë me dhe Prishtinën me Amerikën etj. Domethënë ka një sër faktorësh që nuk kemi pse të jemi se unë i qëndroj parimit që entuziazmi e dëmton realitetin. Kështu që të shikojmë, unë shpresoj se do të jetë njëjtë gjë, por shikoj që tek kryetari i majorancës që e gjithë nxitimi, e gjithë ajo frika në thojza është se mund një ditë prej ditësh mund të ndodhë një gjë. Tori, trashëgimia edhe e zotit Trump, ndoshta është herë për të folur pas ai ishte në drejtim të kësaj force politike, por si e shikon Partinë Socialiste në këto, po themi, 16 vjet, 17 vjet që zoti Rama është në krye të saj? Shiko, e veçanta e PS-së, paktën, që arriti paktën tre suksese elektorale radhazi, është fakti që, po të shikojmë në historikun e pluralizmit shqiptar, është që partia që ka është transformuar dhe është adaptuar më mirë se të gjitha tjerët në bazë të situatave që është krijuar. Pra, sensi transformimit të saj ka qenë i tillë që aty kanë ekzistuar disa mekanizma të brendshëm që në vetvete kanë parë më së pari interesin e grupit se sa të elitës. Dhe ky ka qenë një problem i cili mendoj që ka funksionuar shumë më mirë se ke partitë e tjera. Se ne sot themi që kemi një Ram i cili ka dy mandate dhe gjysmën se ka një vit e pak që është mandatin e tretë. Me qënëse. Mandatin e tretë. Dhe kemi një opozit. Po të shikojmë këtë opozit, i bje, dhe më thënë që sot në ndelë për para Berisha, i cili ishe për para 30 vjetës. Dhe sot del Berisha dhe thotë, oferta ti është që do kthej pronë. Këtë gjë që nuk e bëri dot para 30 vitesh. Bile bëri të kundër të natyrë. Që nxiti lëvizjen e pa kontrolluar të njerëzve, të cilët zaptuan gjithandaj toka shtetërore, private etj. Pra, çfarë i afron këtyre njerëzve? Ndryshe ka qenë PS-ja. PS-ja ka ditur ndryshoi dhe lider, ka ditur ndryshoi dhe elita, ka pasur padyshim këto përplasjet e brendshme, gjitha këto në vetvete janë një energji e cila i shërben asaj për ta përgatitur edhe për siç e përgatiti për suksesin elektoral, për qeverisje, po kështu edhe për aspektet e tjera të krijimit të mekanizmave për fitore. A shprekur Partia Socialiste ka marrë dhe ajo është infektuar nga shumë gjëra të cilat kanë qenë negative nga kjo lloj politike e shqiptare, padyshim që po. Është infektuar edhe ajo. Pra, jo çdo gjë që ka Partia Socialiste janë të gjitha të suksesshme. Fakti për shkakun që kemi të bëjmë me elemente të ndryshëm që shpeshherë dalin nëpër media dhe që i janë thithur nga Partia Socialiste si të fort apo si element tjerë. Si është rasti i zotit Kajmakut. Kjo vjen dhe si rezultat i luftës së pandershme që është zhvilluar këtu midis partive politike. Dhe ky është një lloj adaptimi i cili faktikisht rezulton cilat do të paguash haracet më vonë. Dhe që po paguan në imazh. Dhe që po paguan patjetër në imazh.
Por që kjo vjen nga situata politike, sepse asnjëherë këtu lufta politike nuk ka qenë e ngëndershme. Këtu janë përzier që të gjitha, janë përzier dhe rruga, dhe kriminaliteti, edhe dhe biznesi kriminalizuar, dhe politikanët cilët kanë qenë skenaristët e mdhenjë gjithë të regjerëve. Dhe Berisha dihet që është një skenarist i mirë, që ka bërë lloj-lloj skenarësh për cimentuar fuqinë e vetë, pushtetin e vetë dhe gjithçka tjetër. Pra, jemi ende në një lloj procesi dhe unë prandaj shikoj me një lloj temi problematike faktin që elementet në cilët e suksesit Partisë Socialiste sot nuk kanë një kontrast përballje me elementet e progresit që duhet ndodhin në opozitë. Pse? Sepse kjo nuk është se thjesht garanton pushtet, por kur nuk ke një kontrast, kur nuk ke një ballafaqim, kjo mund ta lëshohet edhe majoranca lëshohet. Cedohet, patjetër që cedon. Dhe kjo vetëm kur ka një mobilizim që ka një përplasje, që ka ide, pozitiv, ka një... Padyshim që po. Atëherë çdo gjë është në lëvizje. Dhe këtë unë shikoj me një themi me problematik apo me një lloj keqardhje që realisht jo gjithë klasa politike po ecën në një drejtim të caktuar në formën e modernizimit vet. Dhe problemi tjetër është ky aspekt që unë shikoj me shumë shqetësim madje, që ky lloj boshlloku që po lë PD-ja, sepse kështu si po vete po shkon drejt rrudhjes, mos themi zhdukjes së saj, po lë një boshllok elektoral që do mbushet me diçka nesër pas nesër. Dhe jo gjithmonë ajo që do të bëhet plotësimi i këtij boshlloku, ajo forcë re mund të jetë po kaq progresive, megjithëse me të meta, por mund të jetë edhe një forcë regresive. Që këtë nuk e dim. Tori, do ndrej pak edhe temën e diskutimit, kalojmë pak te opozita, ti e përmendëm drejtë, vijmë përsëri bashkë rolin dhe lojnë që po bën zoti Meta. E firmosi dekretin e shkarkimit të zotit Begaj në Turqi, reagimi ashpër i zotit Berisha, pastaj një tërheqje e tij, duket që nuk do jetë një martesë e qetë në brenda opozitës. Të paktën nga sinjalet që po vijnë deri tani, ndërkohë që edhe në 31 vjetorin e PS-s, dy përfaqësues të lartë të LSI-s shkuan dhe trokitën gotat me zotin Balla, të cilin akuzon zoti Berisha me të tij se takon zotin Ali Bej. Po, nuk është kaq kështu. Nëse flasim për zoti Meta dhe zoti Berisha, janë ende në periudhën e muajit mjaltit. Këto mund janë ende? Janë ende. Edhe po do kritika të ashpra që lëshoi zoti Berisha në fillim, pastaj tërheqe. Ditën që u votua zoti Beka. Këto mund të jenë pjesë edhe lojës, janë të dy politikanë të spërvuar tashmë, janë 30 vjet në politikë të dy. Por çështja është çfarë mund ndodhë nesër, se këtu nuk po flasim sot për sot. Ndonjëherë edhe një akt zoti Meta edhe një muaj është pra, në kryet presidentit. Edhe një akt i presidentit tanishëm Meta mund të jetë një ngritje topi që ta zhysi Berisha. Domethënë janë dhe këto lojrat, të cilat në vetvete i jep një shkas Berishës për dalë, për të pozicionuar, për të nxjerrë një deklaratë e cila të shprehet kundër. Dhe kjo nuk është se do i prishte në punën e Metës, pavarësisht se duket sikur është kritik ndaj tij, zoti Berisha. Ajo që shikoj unë është që zoti Meta hyri në prezidencë majtas dhe po del nga prezidenca djathtas dhe bashkë me të dhe LSI-ja. Dhe ky është një element i cili vetvete nesër pas nesër do të cilë problematik brenda kësaj opozite, që tani për tani ka një armik që quhet Edi Rama, por do t'i drejtojnë të njëjtit elektorat. Dhe unë shikoj që realisht rivaliteti midis tyre dy figurave që tani për tani po bashkëpunojnë me njëri tjetrin do të jetë i thekshëm për të krijuar sinjale, padyshim që po, padyshim që po. Dhe kjo është një betejë e cila do zhvillohet paralelisht me çështjen e prioritetit se kush do të jetë i pari në kuadër të opozitës. Dhe duke shtuar që kemi tre faktorë temi tani për tani, qoftë dy PD-t edhe LSI-n këte nga ana tjetër, mund tjeti loje cila në vetë vete mund të sjellë shumë pa njohur. Zoti Qupi,
Si e shikon këtë raportin me Zotit Meta dhe Zotit Berisha? Duket që ka një loj tani të Zotit Meta, i cili duke filluar që nga 24 korriku, do tjetë një njëri i cili i lirë politikisht. Unë kam ndjekur dhe më shumë kam ndjekur shënimet e kolegëve tanë, për të vërtetë një herë shpesh herë më ka ardhur keq, që i kanë dhënë pesh atyre më shumë se sa meritojnë atyre lëvizje. Dhe ajo çfarë do të jemi edhe toksor. Ne e dim se kush janë. E dim kapacitetet që kanë, e dim peshat që kanë, e dim kulturën që kanë. Domethënë mos ai vërtet është president, po do të thotë se është realisht president. Presidenti është posti i tij, ai vetë është një njerëz që bën gjëra të tilla kalamalloj që sa s'ka ku të shkojë më. Dhe nuk ndahet prej tyre, edhe njerëzit i marrin sikur ç'a bëri, domethënë ç'a ndodhi. Sigurisht, ta janë lëvizjet, duhet të them se nuk më ndodh gjë më me ta. Por këto janë lëvizje të njerëzve që kanë nervin edhe mballve jashtë. Domethënë nuk e ke parasysh kur shkojnë tek stomatologu dhe janë me nerva jashtë, nuk di ku rri, nuk di ku shkojnë, ku shkon, nuk di me kë përplaset, nuk di kë lavdron. Kështu që i liri tani është më keq se sa liu thuj se e di fatin e vetë. Po ky nuk e di akoma, dhe kjo është diferenca midis tyre. Më në ky nuk e di akoma, nuk e beson. Pra na shikon muret e shtëpisë bardhë, shikon Washingtonin, takon sa shqiptarë atje, bën sikur mashtron shqiptarë. Se këta ka një problem shumë të madhë, vërtet jo për ansi shumë të madhë, ka një problem që këta e lanë popullin shqiptar, e lanë publikun e tyre në vitet 70, do më 97-98, 2000, 2001. Po kanë ndryshuar, ata se kuptojnë se s'ka më ashtë shumë budalej. Dhe ata luajnë sigur shumica këtu janë naiv, janë fare të parësyshëm. Dhe kështu që ata mendojnë se e manipulojnë. Mos arrem që edhe i pjesë bënë si naiv. Edhe luan, është pjesë ekuacionit. Shkon në Washington dhe ja shet shqiptarëve atë punën e tyre, është e pamundur tash. Çështja e rëndësishme është se asnjëri prej tyre nuk e ka luksin që të jetë kundër tjetrit. Ata i kanë së bashku veprat penale, kanë së bashku shumë të merre që ka përjetuar Shqipëria, ne do jemi këtu padyshim dhe do na duan. Duhet shumë kohë për të nxjerrë mbi dhe çfarë kanë ata të dy, çfarë vepra të tmerrshme kanë kryer në dëm të. Po e shikon të lehtë këtë bashkëtesë duke filluar që nga 24 korriku. Po kjo është bashkëtesa. Se ai kjo skemë është prishur për. Duhet pak edhe për vështirë kush do ftoj kë? Po pra, për mendimin tim ju kanë ndodhur në përduar, ju kanë rrjedhur shumë guralec në përduar. Dhe tani ata din se s'kanë më mundësi të bashkëpunojnë. Sepse Amerika ka luajtur mrekullisht në mënyrë e shumë elegante, e ka zhvlerësuar, e ka shpërdoruar, tjetër mënyrë nuk do kishte Sali Berisha para popullit shqiptar, do ishte prapë ku aq i dhunshëm, por shqyrë që ndodhë Amerika dhe është sot. Kështu që, çfarë bashkëpunimi në një moment kur Berisha është zero, nuk është faktor më. Nuk mund tjetë kur më faktor. Aje e kupton se me qëfar bashkëpunimi do ketë. Por, me sa duket, i liri se i bënë këto gjërat për arsye se ka kuptuar cilje ka radhën i pari për të shkuar para drejtësisë dhe për të gjykuar. Aje ka kuptuar që është para ti është Saliu dhe po tenton të tregoj ca shenja si kur e ka lëshuar, si kur e ka lënë, etj. Në fakt, ju e thash dhe në fillim, nuk e ka shansin asë njeri të lërë tjetin. Ju e patë, sa po Saliu i tha që mos e dekreto, se këta nuk kanë dhe skrupuj, mos e dekreto zhdegradimin e nga general të presidentit të zgjedhur, dhe që u bë stuhi pse e firmosi, pa pritur tha jo ka drejt të këta bëj këtë gjë, do me thënë që asë vetë Saliu se ka luksin tjetë kritik o tjetë kundra ti, asë a i kundra Saliu. Por një moment
Një moment, zoti Qubi... Bëjnë prova, shikon, në mafje, unë për vete kam pas dëshirën për të lexuar disa libra me mafjen. Nuk i kam parë më shumë në për filma, se nuk i... Ato besoj, por librat kanë qenë më të besushëm. Është tipike në sjelljen e mafjes. Është tipike kur lejtnantët dhe bosët grinden, afrohen, vriten, pushkatohen dhe prapë mbeten së bashku. Është tipike sjellje mafjes. Ju shikojeni sa tipike sjellje mafioze dhe e mafjes, sidomos në Ballkan, që ndërtohet në bazë të tribus. Dhe këta janë tribu. Edhe një pyetje të fundit, duke qenë që koha po ecën dhe erdhëm në fund edhe të kësaj interviste me të dy, stila e protestave është deklaruar do filloi brenda verës. Të duket se kanë kapacitete për të ngritur frym dhe për të ngritur këto protesta, po e them zoti Meta dhe zoti Berisha. Protestat nëse janë, po them gjëra që i thon të gjithë, protestat nëse janë të shëndetshme, nëse janë civile, nëse janë qytetare, janë të dobishme për demokracinë, për të thënë vërtetë. Nëse udhëhiqen prej Sali Berishës, do të konsiderohen grupime terroriste. Dhe nëse qeverisen prej Ilir Metës, do të konsiderohen po të tilla për shkak se jemi rrugës për të parë se çfarë bëhet. Politika ne jemi në kohët primitive të Saliut, kur partit organizojnë protesta, së organizojnë partit protesta. Kështu që ndodhemi para kësaj situate. Nëse ka protesta qytetare, unë për vete i mirpres, se cili për nesh jam i sigur që i mirpres. Por protesta për tyre ka një emër tjetër. Dore, stina protestave, është thënë, po pra, qofse nuk është... vere e qetë. E para punës nuk mund të thuhet që ke një stim protestës. Protestës në qovë se lini lindir. Por duke se gjithë shka ishte e programuar që nga ideja që Zoti Berisha kërkoj të ishte të merte sa më parë dhe nëzitoj të merte Partinë Demokratike pak në gjysmën e godinës saj, e mori vetëm për të bërë atë deklarat që bëri, që unë kam 24.000 luftëtarë. Pra, këtu nuk ishte thjesht ideja se këtë për jatos e Ramës. Me Ramën e di. A i kërkon në bas të halit ti, do më të një që ka, dhe në bas të temi problematike që ka, do më të një që i drejtojt pikërisë rrugës Elbasanit, apo tjerve që unë jam faktor, që unë ndryshoj, që unë edhe mund të bëj zjarë dhe lëmsh, gjithë shka, pavërësi se nuk arri të fitoj dot, por jam faktor që mund të destabilizoj. Dhe përgjigja me e sakt ishte pikërisë ajo që u bëhë, që prezidenti Biden shtyu kohën pikërisë për këta lloj elementës cilët janë njëkohësisht problematik, jo vetëm thjesht për Ballkan, por edhe për intereset amerikane në rejon. Pra, të dy, gjitha janë sinkron me njëre tjetën, dhe vetë Berisha këtë gjë e bëri pikërisht për të bërë atë deklarat. Deklarat e cila, pa dëshim do, të zgjatet në për të kapur element të çështjes problematikave shoqërore që ka vendi, çështjet krizës nga lufta e tjerë, gjithçka tjetër, por në vetvete është çështja e problematikës që ka i vetë me shpalljen në gradë që ka. Mund të jenë protesta që të ngrënë frymë kombëtare, apo? Unë nuk besoj se mund të kemi protesta për hirë të Saliut. Unë nuk besoj dhe nuk duhet të besoj që Saliu është faktori që mund të sjell, rrisjell, themi, lëvizje të reja në shoqëri, për themi për ndryshime, për përmbysje, për gjëra të tjera. Saliu e ka bërë ciklin e vet. Ndërkohë që jam normale, që jam shumë i hapur dhe i ndjek me vëmendje çdo gjë që bëhet nga shoqëria civile, që thret patjetër. Ditën e nesër do të jetë një protestë rrallë. Patyshim që po. Ka patur akuza ndaj shoqërisë civile nga Komisioni i Rithemelimit për përdorim. Për ka akuza se përdoren janë underground apo punojnë për zotin Rama, pak. Po më këto janë elementë të cilët vetvete gjithmonë ka pasur edhe në lëvizjet e 68-s janë bërë në Evropë. Ka pasur shpeshherë akuze që përdoreshin edhe studentët për rrit një forca apo për një tjetër. Gjithsesi ato sollin një lëvizje, një frymë të re dhe që vetvete çdo gjë zhvillohet gjatë rrugës. Sot Çupi, mund të jenë protesta, mund të krijojnë një frymë kombëtare apo vështirë. Çka fryma kombëtare nuk krijohet aty për aty dhe nuk krijohet
në disraport me atë që ka kryuar vota. Ne, do më thëmë, ne kemi një majorancë qeverisë se tani jo për arsye se na e falen, ja falen këtyre socialistëve ose u adhuruan. Është një majorancë për arsye se është votuar qeveria që, ose parlamenti që bën ligje sot. Dhe nuk ka asnjë arsye, nuk kam parë në një arsye, që të mund të ketë humur, të jetë fundosur vota. Pse? S'ka arsye. Përkundrazisht, këto ngjarje që ndodhin në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me grupimet anti-amerikane, njeriu në mend, njeriu në vlefshëm, e zgjojnë. Dhe e shtojnë më shumë, si me thënë, atë lloj majorancë. A ju thoni, si thua, ju thoni protestë kombëtare. Protestë kombëtare, një kombë, dhe ne jemi një kombë që vërtet jemi për të lavdruar, jemi një kombë që, një kombë për të bërë protesta, bën pyetje. Dhe jo vetëm një kombë, një grupim, një qytetari, bën pyetje dhe thotë, këtë që po kërkoj, është e mundur apo është e pamundur? Përse bëhen këto gjëra? Unë kam konstatuar që kryeministri në prag të lëvizjeve të tilla të cilat tashmë nuk janë shumë të dobishme për arsyet e rajonit, ka konstatuar se ka rezerva dhe tëra rezervat i ka përdorur para se sa të... Ky është ndërhyrja që thonë këta e qeverisë për shoqërinë civile. Do me thënë, e ka ndjerë nevojën e shoqërisë civile për të bërë një ndryshim dhe e ka bërë atë ndryshim në maksimumin asaj që ka pasur. E njëjta gjë do ndodhë. Nëse ka protesta të bukura, unë i vërtet i mirë presë. Edhe nëse ka zgjidhje dhe vazhdo në të ketë mundësira për zgjidhje, unë prapë se prapë si gazetari mirë presë. Mirë falënderit të dyve që ishte pjesë e Studio Live, kënaqësi si gjithmonë që ju kisha pjesë dhe diskutuam për zhvillimet politike, por jo vetëm. Falënderit zotë Çupi, ne të dori falënderit. Falënderit.